Policia Federale Gjermane i dhuroi repartit special Renea, automjete, uniforma, pajisje speciale dhe autoambulanca, vlera të cilave arrin në më shumë se 300.000 euro. Në ambientet e repartit special Renea, u zhvillua ceremonia e dorëzimit të donacionit gjerman. Në ceremoni morën pjesë drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nado dhe ambasadori i Gjermanisë në Shqipëri, Peter Zingraf. E vlerësojmë rëndësitë veçantë të ceremonisë pasi nga sot disa automjete të reja e të kompletuara me pajisje speciale për njësinë e negocimit dhe njësinë antieksploziv, pajisje mjekësore e uniforma speciale me vlerë totale mbi 324.000 euro do të jenë në përdorim të repartit special Renea e të reparteve të ndryrimit të shpejtë. Ambasadori i Gjermanisë në Shqipëri argumentoi se thelbi bashkëpunimit policor mes dy vendeve është lufta kundër kriminalitetit ndërkufitar që zhvillohet në nivel ndërkombëtar. Ne dëshirojmë që përmes këtij bashkëpunimi të mbështesim të gjithë sektorët e aktiviteteve apo operacioneve policore, në mënyrë që të jemi të suksesshëm në çdo drejtim. Edhe në vitin 2022 ne do të vijojmë bashkëpunimin ton përmes angazhimit dhe shfrytëzimit të pajisjeve teknike dhe pajisjeve të standardizuara. Pas përfundimit të ceremonisë, diplomati gjerman së bashku me Nanon vizituan edhe ambientet e tjera të repartit special Renea, si poligonin e qitjes dhe muzeun. Një skuadër e Reneas demonstroi veprime taktike operacionale në poligonin e mbyllur të repartit.